shkojmë pak në ligën italiane, në Serie A, ku po kem skandale dekad mas dekade. Nashta këto sene ndodhin në tona ligat, po supozoj se s'po jam mos fal pa fokte. S'po dhom kurrë veç në ligën italiane, ku e dina që para 20 vjetëve ndodhi ai skandali Calciopoli në Serie A, po. Po edhe tash u kthy, ku u investigun disa ekipe, po veç Juventusi 12 mdogët. 11-12 ekipe, po veç Juventusi, përveç Juventusit këtë dolën pa fajshme. Juventusi domethënë e psoi. Ose në atë kuptimin pa fajshme që s'ka pas foktet një ashushme mi dënu, po Juventusi e psoi mas shumti me mekanik 15 pikë tabelës. Një ndër klubet më trofeshme në historinë e ligës italiane. Ju hekën 15 pikë. Që ja ka shu gjosat financiare domethënë. Që ja ka shu gjosat besoj për vitin. 36 herë kampion i Italisë. 36 herë kampion i Italisë. Domethënë tash ra venin e 9 pe venin 3, edhe pse me këshyr pak a shumë janë kon gjosat e dobta për na është kampion jo, po besoj që në Evropë shkon. Po tash i vetmja udhë që i ka mit për Evropë është Evropa Liga. Po. Kjo histori është pak a shumë e ngjashme me ato para 20 vjetëve, ku Juventusit edhe jo morën do trofe, po. Edhe u ligë në Serie B. Në Serie B automatikisht. Dem pak a shumë për çka akuzohet Juventusi. Po, mbos çka kom lexu, Juventusi është denu për shkak se ka rrejt në raportet e tyre financiare. E kanë marrë një shembull, për shembull një lojtar prej shembull se dikon janë 17 lojtarë të cilët prej 43. Ka shumë raste, po pe 30 diçka transferë 17 janë investigu, edhe në kondyshimta. Një transfer i cili u morë si shembull është tash nuk pe di jam nëse janë te punat e lojtarë të ri, që ju vlerësu shumë a shumë se që ka vlerë. Ke pjesë investigime ke edhe ajo huazimi jo për transferi që u bë mes Barcelonës edhe Pjaniçi edhe Arthuri, edhe ajo ke edhe ato kena me spjegu pak, po çka domethënë me kallzu thelbin çka ka bëu Juventusi është për shembull e kanë mbledh një lojtar 3 pe Gjenovës, tash s'po bjen me e kanë mbledh 18 milion euro. Edhe tash e kanë shit Gjenovës 2 lojtar, njëri me vlerë 10 milion euro dhe njëri me vlerë 8 milion euro. Tash domethënë në raport tyne e kanë shtu domethënë e kanë shtu që i kanë marrë 18 milion euro pe Gjenovës, a në faktikisht aty s'ka pas shkëmbim porës heq. Se puna është puna është se transferet kur ndodhin. Parat që i merë kur të shet një lojtar në raport financiar i qëtë komplet. Aparat që i shpenzon kur të blen një lojtar e ndonë në bazë kontratës nëse ai lojtar ka në shu kontratë 5 vjeçare për që ato 5 vjet ku mu do ajo shumë. E këtu u konë domethënë që raportet që i ka paraqitur kanë false, se ata faktikisht nuk e kanë marrë asnjë cent, se 18 milion i kanë harxhu, 18 milion i kanë jep. Faktikisht veç në shkëmby lojtarët e parë su shkëmby kërkon, ata e kanë shtu ki 18 milionshën e kanë shtu raportin e tyre financiar si plus edhe e kanë psu. Tjetra është e njëjta, domethënë çka ka ndodhur është mes Pjaniçit edhe Arthurit. U konë domethënë dallimi u konë se vlerësimi edhe leqin vlerësu shumë. Domethënë janë te mbi vlerësu lojtarët për shkak të kësaj që në raport financiar mu duk më mirë. Domethënë dallimi u konë 12 milion, po çka u shkruan në raport financiar. Domethënë Juventusi pak a shumë akuzohet se po bilancin e tij. Bilanci po domethënë raportet financiare ka rrejt. Ku i fry qëllimisht vlerësimet e lojtarëve. Humbjet janë konë shumë të mëdha. Gjatë transferimit për arsye për të rrit fitimin domethënë kapitale. Po, domethënë se kur nuk jetu punu me minus, më nëshën me shpenzu halon, domethënë tani nëse jetu punu me minus edhe rregullat e financiare të futbollit, FFP që është, ajo nuk lejon me shpenzu më shumë, domethënë nuk mundesh me blej lojtar. Një fal limiti e kia aty. Një tjetër sen që jo akuzu është edhe që ka marrë dënim është edhe për tek puna gjatë Covidit, nëse më herë pas pandemisë për punën e rrogave lojtarëve, ku nuk e di bash mirë këtë punën e rroga, u konë deri në 4 muaj dikon në konë diçka. Po, domethënë e kanë qit në raport që lojtarët 4 muaj i kanë hek dur pe rrogës. A faktikisht çka ka ndodh është që 1 muaj kanë hek pe dorës, dorë pe rrogës, edhe 3 muaj kanë pas mu pagu ma vonë. Për 3 muaj, për çata 4 muaj, 3 muaj kanë pas mu pagu, vetëm 1 muaj kanë hek dorë. Edhe kjo ka ne domethënë që kanë mashtruar me këtë, për shembull Cristiano Ronaldo's që ka paguru edhe i ka 19 milion euro borç, edhe u konë njëni pej faktorëve kryesor që e kanë zonë bashkë me De Lichtin
edhe një lojtar tjetër që s'po më kujtohet për momentin që i kanë zonë mesazhe në WhatsApp lojtarëve në mënyrë vidi që kanë diskutuar, që Gjorgja Kellini ja ka dërguar dhe ju ka kallëzuar që çështë është, po nuk është çështë, domethënë duhet më thonë çështë, më bos mendja. Edhe këto domethënë e kanë zonë edhe jo mbo bashkë të dyja. Edhe a është pak, ta marrën që është pak që dënim është mos keq tyne sana. Kështu në ekspert i këtyne domethënë rregullave çfarë nene, sonene, se ato janë caktuar për shkakun nëse e thanë që tnen është përveç pikëve Juventusit edhe ju kishin largu dikon 11 drejtues të klubit. Po, domethënë pas një skandali, po. Dikon deri në periudhë deri 3-4 vjet nuk kanë drejt nasni ekip italian me kon pjesë e klubeve. Për shembull se koha Luciano Moggi, Luciano Moggi çështë njëjtë e kanë largu, ai tash është njëri lirë, ku po është një dokumentar Netflix për Luciano Moggi në për Calciopolin. Çu kry puna e Calciopolit për Luciano Moggi është se nuk u denu për kur gjë, se veç u vjetru Londa dhe u harrua dhe u lon, tash është njëri lirë. Domethënë besoj që është edhe njëjta sa më ndodhe njëjta histori. Po këta nuk kishin dënu ka shumë, dikon do 24 muaj, 20 muaj. Po, domethënë për mos 3-4 vjet, dikon për mos me kon licencë me punu në futbollin italian. Për një kohë caktuar, domethënë jo për fund. Është njëri prej tyre është që është tash pjesë e Tottenhamit, në kohën kur kanë ndodhur çto farsane, çto mashtrime. Ka qenë pjesë e Juventusit, tash është pjesë e Tottenhamit në bordin drejtues edhe janë të kthyer federata italiane edhe ato që me him fuqi çaj dënim edhe për to edhe pse është në Premier League tash. Edhe pse u largu pe klubit. Po Juventusi apet e ka kundërshtuar fuqishëm. E ka kundërshtuar fuqishëm, po pikë kanë hik, besoj që kjo kanë hik, po këta na sta po mënohen pak a shumë që më thon lene me sikas, se që një ma në dënimin se është ka rrezike më të ndoja. Ata janë të thonë që na kena kur që kundër rregullave s'kena bu na kena po pranojnë që e kanë bu çatën, po thonë që kjo nuk është kundër rregullave. Po. Edhe pse me këshir pak a shumë Juventusi, edhe që kanë heq këto pikë nuk i kanë diku shumë në sezonin aktual që e kanë. Kupedina që në Champions League nuk janë më. Jo. Në Serie A ashtu kështu Napoli ka pas ka gjatë pikë ka iknalt. Po edhe nëse Juventusi kthehet me çdo pikë që i ka, domethënë është dikon 14 pikë larg vendit 4, domethënë larg vendit ku mundet të kualifikuar për Champions League, po edhe nëse mundet me hin top 3-shën, top 4-shën, top 5-shën, apet nuk dihet nëse UEFA e pranon kualifikimin e Juventusit në garat evropiane. Shumë mirë që e ceke. Edhe nëse këta mundën më kthy, apet zbesohet që mundën këta me marr pjesë në gara. Po. Është shumë diskutabile nëse kanë me marr pjesë, nëse s'kan me marr pjesë. Domethënë ky sezoni i Juventusit veç mundet më shujt i përfundum për të marrë parasysh se në gjitha kompeticionet janë jashtë, edhe më nuk kanë ça presin për këtij sezonit. Do me thonë edhe besoj që me një herë u po ku hupën blojën tjetër e kanë pas me një pas t'i vendime me Monzën, hupën 2-0. Po kriza më thonë, kjo krizë veç u bajt edhe në ekip, edhe komu vrejt. Edhe po vrejt e lejtarë të shamë, që edhe ata Pogbën e morën, Kejlen Doom, po apet për këqyrin me hje, këtë shpejt. Pogbën. Po, do më thonë, aja halo asë një lojë se ka lujtë. S'ka lujtë, nuk vëtej që asë një lojë, asë debutim, s'dija ka bu debutim, anë fillim kërë Jo, heq, kjo është i lëndum paja një sezona dhe halo as ka debutu, as ka bu parasiti, as është në trajning, su këthuj as kur gjë. Po dhe ajo një borë financiare për ta, do më thonë. Normal, që jo. Borra financiare shukon Ronaldo se pagesa e ti u kon bashkë. Kogja majme edhe për një prej arsye për me mujtë me pagu Ronaldon edhe shkon njëna prej arsye pëse e kanë bu që cenat, në që me mujtë me pos lejtor se Ronaldo. Kjo paka shumë është që kjo 15 pikë që hek është mirë për Mourinho, nështë ta jep hapësirë më hi. Po thua Mourinho me shudzu këtë rast. Me marë pjesë Champions League, adin? Me marë pjesë Champions League tjetërin vjetë i shkon. Mirë shkon. Mungon Mourinho në Premier League, mungon Champions League. Edhe në Champions League, po mungon Mourinho në Premier League tash, adin që kur e këshyri Premier League, diqysh s'është e njëjtë Premier League apo Mourinho, kështu që kam qef me po në Champions League. I shkon një sani mirë, po edhe pse s'ka ekip as për Europa League bashkë, kështu për po menoj për me shku pak më lart. E hekën Zajnollon e hekën që tash nga Galatasaray shkoj. Që u çudita shumë, po tek qyrëm. Me ranë si Amir Rahmanin e kena Champions League vitin tjetër.